Mbi një muaj më parë, Instruksioni Bashkimit të Dhomave të Tregtisë dhe Industrisë Shqipërisë zhvilloi zgjedhjet konform rregullave të statutit. Në garë morën pjesë dy kandidatë dhe konform rregullave fituese u shpall zonja Elisabeta Katie. Gjendur përpara këtij fakti dhe duke pasur frikë nga zgjedhjet si forma e vetme demokratike për zgjedhjet që kryhet një institucion, Rama urdhëroi një operacion tërësisht kundërligjor. Ai angazhoi Ministrinë e Ekonomisë dhe Financave për të sulmuar procesin me një kërkesë antiligjore në favor kandidatës së tij. Përballë këmbulljes të mbështetur në ligje dhe procedura demokratike, Institucioni Bashkimit të Dhomave të Tregtisë dhe Industrisë procedoi me shpalljen fituese të kandidatës Katie. E gjendur në minorancë Vonda, kandidatja humbëse dhe natyrisht në mbështetje të kryeministrit Rama, përdori ministren Denaj, e cila në shkeljet ligjit për dhomat e tregtisë dhe industrisë Shqipërisë ndërhyri brutalisht në proces. Presione dhe kërcënime u ushtruan ndaj gjykatës administrative, e cila pasi pranoi kërkesë padit e zonjës Katiaj, duke shpallur fituese, ju anullua fitoria nga ministrja Denaj dhe kryeministri Rama. E gjithë kjo histori kriminale dhe antikushtetuese zbatohet për të kapur dhe mbytur çdo zë të pavarur nga njëri që ka frikë dhe dhunon institucionin e zgjedhjeve kudo ku interesat e tij kërcënohen.